Mirëmbrëma dhe mirëseerdhët në intervistën e dytë javore në TV Modi. Musafir Jono është deputeti i Aleancës për Shqiptar Syria Rashidi. Flasim për amandamentet e kësaj partie për të avancuar statusin e shqiptarëve në kushtetut. Mirëseerdhët zotëri Rashidi. Mirësegjet. Sa amandamente do parashtrojë Aleanca për Shqiptarët për avancimin e statusit të shqiptarëve në kushtetut dhe kur të njëjta do t'i dërzoni në kuvent? Po tash të më pyesish se sa dhe cilat amandamente do t'i parashtrojë Aleanca për Shqiptarët për dyshimet kushtetuese, është e njëjtë sikur të më pyesish se cilat amandamente do t'i parashtrojë Aleanca për propozimin buxhetit e vitit 2019. Sepse vetë procedura e ndryshimeve kushtetuese është e rregulluar me saksi dhe me afate, me rregulloren e Kuvendit të Republikës së Maqedonisë. Ju e dini se faza e parë kaloi në Kuvend, u votua nisma për ndryshimet kushtetuese me propozim të qeverisë së Republikës së Maqedonisë. E dini edhe përpjekjet maksimale që u zhvilluan për të siguruar numrat prej 80 votash të domosdoshme për këtë nismë. Dhe në pas, Kuvendi informon propozuesin në këtë rast qeverinë për rrëmbullaksimin e fazës të parë. Qeveria kishte afat 15 ditë të caktuar nga kryetari i kuvendit që të dorëzoj projekt amandamentet. Sot ishte dita e fundit dhe sot po sa i morëm projekt amandamentet e qeverisë. Më së vonti deri më 30 ditë mbas i marrim propozimet, projekt amandamentet. Kuvendi duhet të mbajë seancën plenare për të shqituar ato. Po ashtu sot mora informacion se është saktuar seanca për një dhjetor. Procedurat po ashtu janë të qarta, të rregulluara me rregullore se për çdo amandament në trupat punuese, për komisionet, komisionin AM, për çështje juridike dhe në komisionin ligjvënës, si dhe në seancë plenare mund diskutohet maksimum 3 ditë për një amandament. Kuptohet këto afate edhe mund të shkurtohen varësisht për interesit për debat. Mbas përfundimit të këtij procesi, propozuesi organizon debat publik, ku të gjithë palët e interesuara, jashtë parlamentare, qarqet akademike, profesorë, ekspertë, ata që duan të ndihmojnë dhe të japin sugjerime për amandamentet, do të marrin pjesë në debat. Dhe përfundimisht, qeveria me gjithë sugjerimet dhe diskutimin në parlament i përgatit propozim amandamentet, të cilat përsëris janë në kuvend dhe të cilat gjithsesi duhet të qëndrojnë më së paku 30 ditë deri në fillimin e procedurës për shqyrtimin e tyre. Dhe në këtë fazë, subjektet politike brenda parlament, deputetët kanë të drejtë të propozojnë amandamente, më së vonti 8 ditë para fillimit të procedurës parlamentare. Dhe ky është do të jetë momenti, mendojnë, posa të marrim propozim amandamentet nga qeveria, Aleanca për Shqiptarët ashtu si ka paralajmëruar edhe do të propozojë amandamentet për kushtetut. Më tregoni dy arsye se iniciativa e Aleancës për Shqiptarët për të zgjidhur një herë përgjithmonë statusin e shqiptarëve nuk do të dështohet tani. Unë mendoj se ka arsye të mëdha që kjo iniciativë të mbështetet. Për arsye se jo njëherë ne si subjekt politike kemi theksuar që ardhmëria e këtij vendi varet nga dy procese. Dy procese cilat paralelisht lëvizin, të cilat nuk e pengojnë njëra tjetër, por përkundrazi e plotësojnë dhe ndihmojnë. Njëri proces është integrimi i vendit në strukturat euroatlantike, në NATO dhe në Bashkimin Evropian. Kurse procesi tjetër është harmonizimi i raporteve të brendshme, që e themi ne kohezioni i brendshëm dhe arritja e barazisë plot të shqiptarëve dhe maqedonësve. Aleanca për Shqiptarët do të mbështesë çdo tentativë dhe çdo iniciativë që ka të bëjë me afrimin e vendit drejt NATO-s dhe Unionit Evropian. Por gjithashtu nuk do të heqim dorë asnjëherë nga artikulimi i drejtë i kërkesës për të qenë të barabartë me në Republikën e Maqedonisë. Dhe gjithashtu kemi vlerësuar se pikërisht kushtetuta është burimi i pabarazisë. Prandaj ne apelojmë të gjithë faktorët relevantë që në këto momente të rëndësishme të kenë mirë kuptim dhe si themi me një goditje të arrim të mbyllim dy kapituj shumë të rëndësishme për ardhmërinë e këtij vendi. Shumë parti tjera para jush e premtuan të njëjtën, por dështuan. Pse shqiptarët duhet ju besojnë juve tani? Temi korrekt. Ndryshime kushtetuese nuk mund të arrijen vetëm se ka dëshirë Aleanca për shqiptarët. Ndryshime kushtetuese duhet të ndodhin sepse kjo është përcaktim politik i gjithë shqiptarëve në Maqedoni. Është përcaktimi disa gjeneratave
që nga pavarësimi e këtij, që shqiptarët përfundimisht të arrijnë barazinë e plotë në Maqedoni. Të kujtojmë se ky është momenti ose rada e tretë që ndryshohet kushtetuta e Maqedonisë. Kushtetuta e parë u miratua në vitin 91. Atëherë jemi të vetëdijshëm se klasa politike shqiptare dhe shqiptarët në përgjithësi u përjashtuan nga ky akt. Dhe atëherë u arrit që të miratohet një kushtetut dhe shëtën që e definon shtetin si shtet etnocentrik. Dhe pasojat e ati vendimi ne po i vuajmë sot e kësaj dite. Në vitin 2001 po ashtu patëm një ndryshim teksuar të kushtetutës, patëm një avancim të çështjes shqiptare brenda kushtetutës me amandamente të dalas si pasojë e marrëveshjes së Ohrit. Mirë po, për fat keq mund të themi se edhe ato ndryshime, edhe marrëveshja e Ohrit nuk arriti të japë përgjigje definitive për një barazi plot me shqiptarëve dhe maqedonasve. Pra ne jemi në funksion të kësaj frime dhe dëshire të shqiptarëve të Republikës së Maqedonisë. Jemi të vetëdijshëm se ne me dy deputet nuk dyshojmë kushtetutë. Pra ta apelojmë së pari te bloku politik shqiptar që të arri të ndërtoj qëndrim të përbashkët rreth kësaj ideje dhe mirë kuptim kuptohet edhe tek strukturat ose subjektet politike të Maqedonisë, sepse e dini që për ndryshime kushtetute nevojiten 80 vota. Nga ta dim se të kërkesat e juaja nuk janë për të bërë politik ditore, ashtu si që akuzon LSDM-ja në disa preskonferenca. Alianca për Shqiptarët ka dëshmuar jo një herë se nuk bën politik për pointime afërshkurtra politike. Këtë qëllimi i hapjes këtij debati, fundja dhe vendimet e Kuvendit Qendror të Aleancës për Shqiptarët kanë qenë që të hapet debat i mirëfillt në Republikën e Maqedonisë për të mbyllë çështjet e hapura politike. Ajo që është shqetësuese mendoj kohët e fundit është disa paraqitje publike të eksponentëve më të lartë të Bashkimit Demokratik për Integrim. Duke filluar nga Zoti Ahmeti, pas deputetët Xhevat Ademi, Artan Grubi, të cilët përbëjnë lojën e avokatit të qeverisë dhe ata dalin dhe thonë se nuk ka ndryshime tjera kushtetuese përveç këtyre që i ka paraqitur qeveria. Deklaratë e fundit të Zotit Ahmeti ishte shqetësuese për faktin dhe për tendencën për të mbyllë çështjet e hapura politike në Maqedoni. Të thuash se në kushtetut është rregulluar çështja e gjuhës shqipe dhe të pranosh se kompromisin e ke bërë vetë në vitin 2001, dhe të thuash se është e njëjtë, a thuhet gjuha e ndryshme nga maqedonishtja, që flasim më së paku 20% e shqiptarëve, apo thuhet në mënyrë taksative gjuha shqipe, kjo do thotë se kjo kushtetut sipas tyre është e arrirë për shqiptarët, i ka zgjidhur gjitha problemet e hapura politike dhe vetëm ato çështje për të cilat Maqedonia tash ka nevojë janë vetëm proceset integruese në NATO dhe në Unionin Evropian. Ne, pra, gjithsesi, jemi në funksion të asaj që të krijojmë një opinion konform edhe opinionit të krijuar të shqiptarët se çështjet politike në Maqedoni nuk janë të përmbyllura. Shqiptarët janë edhe me kushtetut qytetarë të rendit dytë dhe kur themi këtë, ne nuk kemi shpikur diçka të paqen. As nuk e kemi zbulur Amerikën, po marrim shembuj se si shoqëritë më të zhvilluara, vendet me një demokraci shumë të lartë i kanë zgjidhur çështjet dhe i kanë harmonizuar raportet e brendshme të brenda etnive që përbëjnë ato shtete. Kemi shumë shtete të ngjashme që kanë konfiguracion të ngjashëm me Republikën e Maqedonisë dhe kanë zgjedhur mekanizma kushtetues për të zgjidhur problemet e për të harmonizuar raportet brenda. Besa e Kasamit, e cila po ashtu dorëzoi 4 amandamente për të njëjtën, nuk përjashton bllokim të procesit të votimit të ndryshimeve kushtetuese për emrin nëse nuk pranon kërkesat e tyre. Ju çfarë vendim keni marrë? Së pari unë kam thënë se vendimin përfundimtar, ashtu si thash, qoftë në përpilimin e amandamente, qoftë në sjellje të një vendimi të asaj qytetërinë çka nëse janë organet drejtuese të partisë që do ta sjellin. Dhe ne gjithsesi do të diskutojmë këto dilema në parti. Por tash më lejoni që të mendoj zash. Ne jo njëherë kemi thënë se metoda e kushtëzimit nuk është çdo herë mekanizëm politik për të arritur qëllimet politike. Sidomos jo në raste kur ne para vetes kemi dy çështje për të cilat jemi angazhuar si subjekt politik. Në njërën anë kemi një të mirë, integrimin në NATO dhe në Unionin Evropian, në anën tjetër kemi të mirën arritjen e barazisë plot shqiptarëve dhe maqedonasëve. Dhe tash ka do të thotë që një të mirë ta kushtojmë me një të mirë tjetër.
nuk e dom as këtë, po nuk u bë kjo. Shqiptarët fundja mekanizmin e kushtozimit e kanë pas 27 vjet rresht. E kanë aktualisht do ta kenë në të ardhmen. Nga vetë fakti që këtu në opinionin Maqedon në përgjithësi. Pranohet fakti se Maqedoni pa shqiptar nuk ka. Nga vetë fakti që pranohet se edhe qeveri pa participient shqiptar në tën nuk ka, kjo do të thotë mjaftë. Edhe hipotetikisht në rast se mendojmë që një blok politik i Maqedonisë ka shumicën e mjaftueshme për të bërë qeverinë vetë, mbi 60 deputet, edhe 70, pa faktor politik shqiptar brenda, sepse e dini nga 91 që këtë është ndërruar në një rregull të pashkruar që shqiptarët do të ketë në qeveri. Qoftë ai faktor politik shqiptar edhe me 5 deputet të jetë brenda, paraqet dimensionin stabilizues të qeverisë. Sepse ata 5 deputet përfaqësojnë rreth 1/3 të qytetarëve të Republikës së Maqedonisë. Prandaj për ne është e pakuptimt deklarata e para disa viteve e Zotit Ahmeti, kur kishte një opinion, një presion të opinionit publik atëherë, pse BD-ja vazhdon të bashkëqeverisë me Vëmëron, ai u përgjigj dhe tha se ku do të shkojë BD-ja po dal nga qeveria. Si më ku do të shkojë BD-ja? Do shkojë te ai qytetari që ka marrë votën. Do t'ia çojë hallin dhe do t'i thotë: "Votën që më ka dhënë për të shtyrë proceset politike përpara, unë nuk mund ta realizoj sepse kam bëjmë me një partner i cili nuk do të ndëgjoj." Dhe do t'ulet, do të ndërtoj strategjit çka pasaj. Tash e ka edhe më lehtë, sepse tash kemi ndërtuar një mekanizëm që quhet tryeza e përbashkët të partive politike shqiptare, nga e cila ka marrë detyrime që të realizoj disa projekte, disa të arritura. Mund të kthehet te tryeza dhe të thotë që unë obligimet që i kam marrë nuk mund të shty përpara, prandaj të ulemi bashkërisht subjektet politike shqiptare të ndërtojmë strategjisht se çka mbasaj. Po është evidente se BD-ja ka marrë detyrim për ta minuar tryezën e përbashkët partive politike shqiptare. Dhe kjo, sepse dikujt ai tryezë i shkakton probleme. Dhe kjo do u pa në disa momente. Mendoj se deri tash ka pas nevojë 3 herë sa ku thirrë tryeza e përbashkët. Radhën e parë kur u hapën bisedimet për me Republikën e Greqisë dhe u arrit marrëveshja e Prespës. Ashtu siç e dini, në atë marrëveshje nuk ka asnjë pikë dhe asnjë presje gjurmë shqiptarëve. Rasti i dytë ishte referendumi, ku detyrimisht partitë politike shqiptare pjesëmarrëse në tryezë duhet të ndërtojnë një strategji të përbashkët. Çka në referendum, dhe rasti i tretë është tash kur hapen ndryshimet kushtetuese. Në rast se ne pajtohemi të gjithë se duhet të hapim ndryshime kushtetuese për të rregulluar raportet ndërfqinësore me fqinjen jugore, pavarësisht se është kusht për të integruar në NATO dhe në Unionin Evropian, shtrohet pyetja shumë e thjeshtë, pse nuk u dashka këto ndryshime kushtetuese të hapen edhe për të rregulluar raportet e brendshme. Aq më tepër që kushtetuta është akti më i lartë juridik, i cili para së gjithash ka për detyrim që të rregulloj raportet e brendshme, të harmonizoj raportet e brendshme në mes etnive, të siguroj liri për qytetarët, të siguroj zhvillim e tjera. A nuk ekziston kohë ose mundësi tjetër për t'i parashtruar këto amandamente? E thashë, mundësi dhe kohë ka pas gjithmonë. Tryeza e rrëmbullakëve e partive shqiptare është një do të kisha thënë, instrument ku shqiptarët i shtrojnë kërkesat e veta dhe ja dorëzojmë bllokut politik të Maqedonisë dhe hajtë ulemi të merrem vesh të mbyllim këtë çështje. Sepse fundja, mbyllja e këtyre çështjeve nuk është vetëm interes ekskluzivi shqiptare, po është interes shtetëror. Çdo lëvizje pozitive, sado e vogël që të ketë qenë, nga 91 këtë që kanë arritur shqiptarët, vetëm se është dëshmuar se është një gur në murin e stabilizimit të këtij vendi. Dhe stabilizimi përfundimtar do të arrijë atëherë kur do të kemi një barazi të plotë. Ne nuk mundemi kërkesat etnike të kamuflojmë me një barazi qytetarie. Maqedonia do shndrohet në shtet mirëfillë qytetar atëherë kur do të ketë kur do të arrijë barazinë e plotë së pari etnike. Pastaj mund të flasim për të drejtat e qytetarëve. Shqiptarët kudo që shkojnë në botë kanë të drejta qytetarie. Kanë edhe më të mira se këtu, sepse jetojnë në provende si Zvicra, Gjermania, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku së paku në aspektin e gjyqësisë, domethënë kanë të drejta shumë të sigurta se sa këtu në Republikën e Maqedonisë. Çfarë do të bëni nëse pushteti ua refuzon amandamentet? Mendoj se isha i qartë në atë, që thash se janë organet e partisë ato të cilat përfundimisht do të sjellin vendim çka nëse në pyetjen që shtroni ju. Unë vetëm thash mendimin tim, se janë dy çështje të cilat janë përcaktim strategjik.
edhe i partisë, po edhe i shqiptarëve në përgjithësi, edhe në Maqedoni, edhe në gjithë Ballkanin. Dhe integrimi në NATO dhe në Unionin Evropian është një nga përsaktimet tona. Thashë se ne nuk mundemi të kushtëzojmë një të mirë me një të mirë tjetër. Por gjithsesi në këtë fazë jemi të detyruar të sensibilizojmë opinionin dhe të kërkojmë mbështetje nga klasa politike, edhe shqiptare edhe maqedona, sepse ky moment është i përshtatshëm për të mbyllur çështjet etnike. A keni dëshirë të ktheheni në pushtet dhe si mendoni ta bëni këtë? Po ne kemi një përvojë me pushtetin. Ishim për një periudhë të shkurtër në pushtet dhe mund të flasim me respekt për atë kohën që Alianca ishte në pushtet. Shpesh e shtrojmë dilemën cilat kanë qenë të arriturat më të mëdha të shqiptarëve për këto 16 vite nga marrëveshja e Ohrit deri më sot. Edhe mendojmë të gjejmë ato të arritura. Dy janë të arritura të shqiptarëve nga 2002 shqipte. Kryetari i Parlamentit Shqiptar dhe ligji për gjuhën, zyrtarizimi i gjuhës shqipe. Kur u arritën këto? Për ato 3-4 muaj sa Alianca për Shqiptarët ishte pjesë e qeverisë. Domethënë, ne nuk përjashtojmë mundësinë dhe nevojën që Alianca të jetë pjesë e qeverisë. Fundja ku është esenca e ekzistimit dhe funksionimit të një subjekti politik i cili nuk synon qeverinë, por jo qeveri me çdo kusht dhe jo qeveri i poshtëruar, po qeveri me mandat të mirëfillt dhe të plot nga qytetarët që i përfaqëson. Prandaj ne jemi shumë të interesuar që pas mbylljes të këtij procesi rreth ndryshimeve kushtetuese, qeveria ose Parlamenti duhet të përbëhet dhe të shkojmë në zgjedhje të parakohshme, për arsye se vlerësojmë që ne peshëm shumë më tepër në opinion se sa aktualisht reflekton kjo në kuvendin republikan, por gjithashtu vlerësojmë se BDI duhet të shkojë në opozitë, sepse BDI nuk ka më çka u ofron shqiptarëve. Bëhet fjalë për një subjekt politik i cili kërkesën politike e ka zaventsuar me kërkesë për të mbrojtur nga krimi dhe korrupsioni të kalorës. Kjo është evidente. Ne jemi dëshmitarë të asaj se 2 vjet po bën qeveri e re, edhe pse dim, kemi dëgjuar, kemi parë se ka plot afera korruptive, kriminale nga e kaluara e BDI-s, nuk kemi procesuimin asnjë lëndë të BDI-s. Jo vetëm ato që kemi dëgjuar nga bomba të fundja, ato që kemi dëgjuar ne është vetëm maja e icebergut. E vërteta e tërë është shumë e dhimbshme. Po vetë fakti që ka qenë 16 vjet në pushtet dhe në qeverisje, nuk ka më çka u ofron shqiptarëve. Definitivisht duhet bindet se shqiptarët nuk i duan më. Ata mund të mbijetojnë vetëm me forma të tjera apolitike, duke pas asistencën herë të njërit blok politik Maqedonës, herë të tjetrit, o vrejt ajo dhe në zgjedhjet e fundit lokale, ku po të mos ishte ndihmesa që hapur e edhe kryeministri në për disa komuna, sot BDI nuk do të qeveriste as me Strugën, as me Tetovën, as me Dibrën dhe as me Çajirin. Dhe ky do të ishte fundi definitiv i BDI-s. Fundi gjithsesi do të vi, po ja që të pak do të shty. Dhe në zgjedhjet e ardhshme. A jeni takuar me kryeministrin Zaev, ju si deputet ose kryetari Sela për të diskutuar për këto dallime që keni në lidhje me ndryshimet kushtetuese? Pyetja është me vend. Nuk kam informacion se ka pas të një takim të tillë në nivel liderësh, në nivel deputetësh gjithsesi nuk ka pas. Opozita shqiptare, Alianca, po shofë televizia Besa, kanë paralajmëruar një kohë gjatë se do të propozojnë amandamente. Dhe tash po dëgjojmë se kryeministri bën takim me grupin e rebeluar të VMRO-s. Për të parë kërkesat e tyre, të cilat mund të inkorporojë në këto projekt amandamentet. Dhe nuk e gjenë të hudhës që të kontaktoj dhe të shofi çfarë kërkojnë këta partitë politike shqiptare të opozitës, cilat ndryshime sugjerojnë. I sugjerojnë ndryshimin e kushtetutës tash, që të pranojnë në formë amandamente të tyre. Dhe pse ndodh kjo? Thash sepse kryeministri Zaev nuk ka nevojë ta djegë dorën kur e ka mash. Mash është BDI në qeveri. Ata dalin dhe thonë se nuk pranohet asnjë amandament i opozitës shqiptare. A jeni për amnesti dhe për pajtim të deputetëve për 27 prillin? Po këto janë terma të ndryshme. Jam përmendur shumë kohët e fundit, duke filluar nga pajtimi, falja, deri tek amnestia. Tash kemi dy sende. Më duhet të them se këto dy të parat janë pak të përgjithësuara, të paqarta, kurse e treta është një veprim konkret. Amnestia është veprim konkret, dhe dihet si bëhet. Amneston presidentin, si të drejtë kushtetuese të tij, konform ligjit që sakson se cilat vepra mund të amnestohen. Amneston edhe parlamenti me miratimin e një ligji për amnesti. Alianca për Shqiptarët
nuk është për këtë lloj amnestie të paralajmëruar tash nga deputetët e VMRO-s. Për arsye se amnestimi eventual I të inkriminuarve që veprat tyre u cilësuan si akt terrorist në sulmin ndaj parlamentit do thotë dridhje serioze e sistemit të gjysësisë në Republikën e Maqedonisë. Ka pas nevoja këtu pra të amnestuar. Të amnestohen shumë procese të montuara politike, duke filluar nga Sopoti, Monstra, Brodeci, tash rasti I fundit I Kumanovës. Por jo kjo. Sa I përket asaj tjetrës, pajtimit, më duhet të themi atë që kemi thënë edhe tjetërherë se kjo ishte një deklarim, prononcim I kryeministrit gjatë debatit për miratimin e ndryshimeve kushtetuese në kuvend. Në një situatë kur bëheshin përpjekje maksimale për të siguruar shumicën prej 80 votash në parlament. Ishte evident se në moment nuk e ka pas dhe mendoj se kjo ka qenë një lloj karemi për të joshur deputetët e VMRO-s ose një pjesë të tyre për të mbështetur ndryshimet kushtetuese. Dhe kryemi të çështjet e pajtimit, pyetja kryesore që shtrohet është kush me ka duhet pajtohet? Ku duhet ndodha ai pajtim? Cili është bazamenti I pajtimit dhe fundja që është më rëndësi, cila do të jenë efektet e atij pajtimi. Neve jemi çdo ditë këtu dhe ndëgjojmë kuloarëve të parlamentit se pas ka nevojë të pajtohet VMRO-ja dhe LSDM-ja. Në rast është ashtu atë çka kërkojnë partitë politike shqiptare në atë pajtim. Aq më tepër që duket se kryetari një komisioni hipotetik të pajtimit duhet të jetë kryetari I kuvendit I cili është një shqiptar. Po ashtu kam dëgjuar se ky pajtim duhet ndodhë për shkak të interesave strategjike shtetërore. Cilat janë ata interesa strategjike për cilat duhet pajtohet sot VMRO-ja dhe DPM-ja dhe LSDM-ja. Bile kam mendimin se ata nuk janë të armiqësuar, po janë vetëm oponent politik që kanë qëndime të ndryshme për çështje të ndryshme. Dhe kur jemi te efektet, a do thotë kjo se pas atij pajtimi VMRO-ja do t'i pranojë ndryshimet kushtetuese? Prandaj kjo është e paqartë, por ka nevojë për pajtimin në Maqedoni. Ne e themi. Por ai pengon zgjedhjen Selas ose Aleancës për shqiptarët nëse deputetët Maqedon ndërmjet tyre pajtohen. A dëmtohet në këtë rast Sela, I cili pësoi më rënd në ngjarjet e 27 prillit? Po nuk ka pse dëmton zgjedhjen Selën, as nuk është faktor zgjedhjen Selën të ndali partitë politike Maqedonës, se bloqet të pajtohen me zveti. Kjo nuk është çështje personale e zgjedhjen Selës, por është çështje që ka të bëjë me sistemin e drejtësisë. E përmenda në fillim se ka ky pajtim që do të rezultonte eventualisht me një falje dhe amnesti të inkriminuarëve të 27 prillit, vetëm se do t'i trondis themelet e këtij shteti. A ka për nevojë për pajtim këtu? Nuk e them ne se jo. Ka nevojë për pajtim rreth përcaktimeve strategjike të këtij vendit, ashtu si thash në fillim, integrimit, por edhe mbylljen e çështjeve të hapura politike. Për këtë jemi të gatshëm. Ne kemi edhe qendrim të kuvendit qendror të partisë ku sugjerojmë hapjen e një dialogu të mirë fill të Maqedoni, që njëherë për gjithmonë çështjet e hapura politike mes shqiptarëve dhe maqedonëve të mbyllen. Faleminderit që ishit musafir jon sonte. Faleminderit e ju. Të nderuar shikues, kjo ishte gjithçka që përgatitëm. Bashkë miru pafshim javën e ardhshme.